arsyet pse Hamburgu është destinacioni i duhur për ju. Mirë se vini në Hamburg, një qytet i mbushur me histori, kulturë dhe jetë moderne. Këtu do të zbuloni 10 arsye që e bëjnë këtë qytet të pashmangshëm për çdo udhëtar. E para, porti i Hamburgut, i njohur si dera e Gjermanisë në botë, është një nga portet më të mëdha në botë, ku mund të shijoni pamje mahnitëse dhe të eksploroni anijet historike. Speicherstadt, lagja e magazinave me ndërtesa të ndërtuara mbi shtylla, është mbushur me muze dhe ekspozita që tregojnë historinë e tregtisë së qytetit dhe është një nga vendet më fotografike. Kisha e Shën Mikelit, me arkitekturën e saj mbreslënëse baroke dhe pamjen panoramike nga kulla, ofron një pasqyrë të jashtëzakonshme të qytetit dhe është një ndalesë e domosdoshme. Reeperbahn, zemra e jetës së natës në Hamburg, është i mbushur me klube, bare dhe restorante, duke ofruar argëtim të pafund për ata që kërkojnë aventurë gjatë orëve të vona. Planten und Blumen, një park qendror që ofron një stretë të qetë nga shurma e qytetit, është i përsosur për piknik, shëtitje dhe për të shijuar shfaqjet e ujit muzikor. Alster, liçeni ikonik i qytetit, është i përkryer për të bërë kajak, për të shëtitur rreth tij ose thjesht për të shijuar peizazhin e mahnitshëm qytetësor. Kunsthalle Hamburg, një nga galeritë më të mëdha të arteve në Gjermani, mbart koleksione të pasura nga mesjeta deri në kohët moderne, duke ofruar një udhëtim të paharrueshëm nëpër historinë e artit. Distrikti i Speicherstadt dhe Hafen City kombinon ndërtesat historike me arkitekturën moderne dhe është një shembull i shkëlqyer i rigjenerimit urban, duke ofruar një përvojë unike për vizitorët. Festat dhe eventet, si festivali i portit dhe Hamburger Dom, janë një pjesë thelbësore e kulturës lokale dhe ofrojnë mundësinë për të përjetuar gjallërinë dhe traditat e qytetit. Miniatur Wonderland, ekspozita më e madhe në botë e krenave në miniatur, është një përvojë magjikse për të gjitha mashat dhe tregon një mjeshtëri dhe detaje të pabesueshme. Elbphilharmonie, koncertsallja ikonike që ka ndryshuar horizontin e Hamburgut, ofron koncerte me artistë botëror dhe një arkitekturë të mahnitshme, duke qenë një simbol i ri i qytetit. Kultura e kafes në Hamburg ofron një gamë të gjerë të kafeneve të pavarura, ku mund të shijoni një filxhan kafeje të mirë dhe të zbuloni një anë tjetër të jetës lokale. Tregjet e ushqimit si Fischmarkt janë vendi i përsosur për të provuar gatimet lokale dhe të freskëta, duke ofruar një përvojë të vërtet të shijeve që ofron Hamburgu. Në fund, mikpritja dhe ngrohtësia e banorëve bëjnë që çdo vizitë në Hamburg të jetë e veçantë. Ky qytet nuk është vetëm një destinacion, por një përvojë që mbetet me ju përgjithmonë.